Я, пасникоите джатн, пиктори шчиптар американ Зоев Шути уксуе на тоде. Низете тет вјет ме рад, кю артист нук е катакуар нанан, влезрит, мотрат дhe шокот е феминисе дhe те школас. Шикони ч таким прекас дhe маландјуес. 28 vjet me radh. Një dashuri e ndaluar në mënyrë çnjerëzore midis nënës dhe birit. Ja pra, kamera na jep rastin të çësht një takim pas 28 vjetësh. O nën, ti je vetmja pamje që në çdo gjethe e sheh një shëmbëlltyr të ngjashme me atë të viteve të mia. Kur brengat kishin marrë të tatë pjetën dhe për këdhel me dashuri që të rënqethë dhe ty me mërmëriti e ligjerimi belbëzok të njohur veç prej teje. O nan, e mbrojtur në luhati dashurie me dy rokje dhe ndjenjash të qëndisura me afsh në cohën fëminore mbi djepin shpërgejt but të një mzakut. Qëfar tingu i ledhatimi të kanë ligjëruar buzët? Qëfar ëndra shlodërtare u thurën në të zgjahun tër motive të kujtimeve të ta me rjedha kroj e puthi e buzësh që ndër dridhje qarjesh belpësonin? O nën, o dritë syri me shpirtje të dhënës, sa vite moshatare do përullem pram teje në vetëmi, sa herë do përsëriten rrokjet e pashkollta të këtij emri dashuror. Zois Shuttie lindi më 1930 në qytetin e Lushnjës. Gjatë viteve të shkollës fillore mori pjesë edhe në estradën shëtitse në përfshatrat e Myzeqes dhe të Dumërez. Të dy vëllezrit, Ilia dhe Zoi, merreshin edhe me teatr, edhe me piktur. Ilia kishte më tepër prirje për piktur, ndërsa Zoi si aktor. Rastësia bëri që vëllezrit t'i kthenin shpinën njëri tjetrit. Zoi u bë piktor dhe Ilia, siç njihet nga të gjithë artëdashësit tan, ja kushtoi jetën skenës dhe ekranit. Çfarë ndjeni tani që u ritakuat me nënën, me shokët, me vëllezrit, me të gjithë ata që keni njohur? Përgjigja në këtë pyetje është pak e vështirë për arsye se ndjenjat nuk përshkruhen dot, me fjalë nuk verbalizohen. Por ishin ato ndjenja që çishta themun, një ëndër çerek shekullore mëtej që kam dashur prisnja ditë e natë për një ditë të tillë që të më jepesh rasti të vinja këtu. Edhe njëherë krahat qafës nënës e vëllezërve, motrave që pothuajse ishim të zhdukur prej njëri tjetrit qysh prej kohës që unë u largova nga dheu. Po për shokët e shkollës? Natyrisht, unë kryesisht erdha kryesisht për nënën edhe familjen pas asaj, se pa nënën, pa familjen, kudo ishim ne, kudo mbetemi. Rreth e qark familjes, familja mu duk me e madhja që kam njohur nësot, për arsye se aty ishin rreth e qark tërë shokët e shkollës, tërë shokët e fëmnis. Qysh nga kohët që kemi lozur me balt rreth proj të Lushnjës, deri në ditët kur u largova nga Ministria e Brendshme, Drejtoria e Kufirit që punon një atere me gjera më serioze, me vepra të mëdha monumentale. A ishte gëzimi më i madh që kam njohur deri kohët e fundit. Lotët rrethnin, burra jemi, kemi arritur një moshë që u thinjëm, po prap kanë atë gjuhën e tyre. Rrjedhin nga ndjeshmëria e tyre. Për herë pas mësimeve, Zoi shkonte buzë për rojtë e Lushnjës dhe mblidhte argjil për skulptur, gjë që ushtroi vazhdimisht deri në vitin 1952, kur erdhi në shkollën Jordan Misja. Këtu në lice, krahas mësimit, Zoi shkruante, duke merituar çmimin e dytë kombëtar në poezi për talentet e reja. Poezia do ta shoqëronte Zoin tër jetën krahas pikturës. Në lice, Zoi vazhdoi degën e skulpturës, por fshehurazi ai ndihte edhe pikturën.
Jeta shkollore atyre viteve është e fiksuar në mjaft fotografi nga fotografi Saim Kokona, tani operator në kinostudion Shqipriere, që nga vitet 60 kanë rrjedhur shumë kohë, edhe pështirë për t'i gjetur dhe filmuar punët e tij të shkollës dhe ato më vonë, kuptohet disa kanë humbur dhe disa janë djegur, sepse Zoe iku nga Shqipëria, ne mundëm të gjenim disa nga ato që patën fat të bardhë. Ja disa prej tyre. Ndoshta po japim një plagë që do mbyllur. Përse ikët nga Shqipëria? Tek unë nuk ishte vetëm dëshirë për të zgjeruar horizontin tim personal, po ishte kryesisht ishte dëshira që gjithmonë më ka gjurmuar në ëndra qysh prej moshës kur isha 6 vjeç. Kam dashur gjithmonë të merrem me artet e bukura, me pikturën, por ndodhi që shkolla e atëhershme në mënyrë siç ishte sistematizuar në sistemin sovjetik, që edhe pse dëshironja unë të isha piktor, ata më futën me zorë, me skulpturë ose nuk pranohesha fare, unë për në kisha të përmbush një dëshirën time për të bërë aju që donja, piktor. Kjo ishte e pamundur këtu. Prandaj, unë mora parasysh edhe atë që njeriu e mban më fort ndaj vetes jetën, që vritesha, a shkatrohesha në udhët e botës krejtësisht panjohura, unë prapë u largova tamam për atë të zgjeronja horizontin tim artistik. Dhe tani le të kthehemi te pasioni jot, si nisët, ose nga u lindi dëshira për të bërë piktor? Si që e përmenda e pak më parë, që kur isha 6 vjeç, unë fatkeqësia ime e fëminis, viteve të para të fëminis, ishte e tillë që unë më zunë ato gërmadhat e bombardimeve të englezve të nuk më kujtohet viti afërsisht, po ishte diku fill pas para pak mbarimit të luftës dytë botërore. Ati e më nëzuarën të gjallë nga gërmadhat bashkë me tim vla që fatë nuk është me mene. Qysh për e atere i lidhur me fasho si që isha unë nga koka deri të gishti madhe kembës, fillova me ato qymyrat, lotët të rrithnin, se vetëm këto birucat vogla, ca vrimat vogla në surat në këshin ngellur edhe gishtrin të lirë. Me ato qymyr të djegur nga drut e gërmadhave në përmuret e tyre fillova të bëjnë një zhgaravina fëmish. Qysh atere unë kujtova se kisha një dëshirë që nuk e kisha një orë më parë. Edhe akur. Emigron në Filadelfia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku studion me bursë në shkollën Fleischer Memorial Art. Në Pensilvani mbaron Akademinë e Arteve të Bukura, fiton diplomën e piktorit, jepet çmimi Cresson, çmimi Thuron, çmimi Louis Faim. Meriton çmimin e dytë ndërkombëtar dhe çmimin Cadwallader. Ekspozon në mjaft galeri të Filadelfias dhe të rrethëve të saj. Ndërko, a i bëri portretin e presidentit Johnson, vepër e cila ndodhet në shtëpinë e bardhë. Në të njëtën kohë, bëhet qytetar amerikan. Në vitin 1971-76, shkon si maestro i ftuar në Firenze të Italisë. Vendet e shtypit francez ishin të tilla sa shkruanin. Shikoni historit për të njohur botën e tij të brendshme. Tjetër ekspozit, Zoe hapi nga 24 prilli deri më 22 maj 1978. Këtu, a i paraqiti portretin e heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeut, që u admirua nga artë dashësit e shumët. Me rastin e inaugurimit të sheshit Skënderbeg në Paris, piktori i adhuroi këtë portret përfaqësuesve të bashkisë së Parisit, si shenjë të gjithë bashkëdetarve të ti. Po në këtë kohë, Zoe udhëtoi në Zvicër, Belgjik, Holland, Spanjë, Angli. Fiton çmimin Grand Shield të Kanadas. Kthehet në Filadelfia, New York dhe Chicago për një porosi për 11 portrete. Vendoset përkohësisht në San Francisco. Shkon në Institutin Allende në Meksiko me bursë të plot, ku ju dha titulli mjeshtrit në pikturë. Këtu, 2 vjet me radhë, dha mësime në Institutin Allende. Cili është mendimi juaj për zhvillimet bashkohore të
pikturës në përgjithësi dhe si ka ndikuar kjo në krimtarin tuaj në veçantë? Këte kam parun, si ta them, në një mënyrë që kur je I vetëm në një botë shumë të madhe dhe I vogël, me shtate edhe me atë si ofertën personale, në një botë ku nuk pyet se cili je, vetëm të shikojnë punën, edhe naturisht në larmin e pakufishme që unë në ato vende perëndimore, qoftë për te I Atlantikut ose në pjesën perëndimore të Evropës, unë vurare një gjithë të madhe që frika shtohet, por bashkë me te, shtohet edhe kurajo, edhe qëto besh me vetë vetën. Edhe kjo naturisht më dha dorën që të eksperimentonja dhe unë me penelin tim, me lapsin, me baltën, me plastelinën, në qëfar do loj formet krimtarisar. Një shprehje që unë nuk e dinja që e kisha, ishin të tëra të ndrydhërë në mua, edhe këte më dhanë perëndimi mua, ate që edhe vetë kisha frikë ta ndronja. Zoi mori pjesë në ekspozitën e maestrove në institut dhe në galerinë Pergola, si dhe në ekspozitën shëtitse në Dallas dhe Houston, Texas. U kthye në San Francisco dhe mori pjesë në festivalin e arteve. Më vonë, artisti I lindur në Shqipëri, Zois Shuttie, u zgjodh për kriimin e plakatit të festivalit të filmit izraelit, afishe e bukur me nuancat e ngjyrës blu, kryqëzuar me projektorët e bardhë të natës mbi Jerusalem. Gjatë viteve 1977-1991, kthehet prap në Evropë dhe ekspozon në Paris, ku çel ekspozitën e parë retrospektive. Ekspozon në galerinë Kranz të Stockholmit, Monte Carlo, në Hollandë, në Zvicër e të tjerë. Gjatë kësaj periudhe, fiton disa medalje dhe çmime. Disa punimet të ti blihen nga koleksionet e muzeve të Parisit, Zvicrës dhe Gjermanisë. Kthehet prap në New York. Keni hapur ekspozita në dy kontinente. Që më resaruani nga këto ekspozita? Ate që nuk mund të shikonja, që nuk mund të bësh kur për tërë jetën time, këpri ma ben me nderime shumë të mdhaja, shtetet e huaja që sa do që unë isha emigrant politikat I ata prap më trajtua në gjirin e tyre si kur t'isha një antar I familjes të tyre shtetërore, si kur t'kisha lindur atje. Kjo ndodhi në Amerikë, në shtetet e bashkurat të Amerikës, ku do nga Filadelfia, në New York, në San Francisco e vendet tjera, edhe në Francë, ku më organizuan për shembul qeveria atjeshme një ekspozit të madhe. Njëta që ndodhi edhe në Hollandë dhe ata më organizuar një ekspozitë të retrospektive dhe kam qenë trajtuar fatmirësisht për këte, naturisht e kam treguar me përvojat edhe me punën time. Kritika e specializuar e arteve figurative të botës së lirë ka ndikur nga afër krijimtaritë e Zois Shuttie. Si një artist amerikan, shkruan gazeta amerikane Collage, ka përfaqësuar në Francë, Hollandë, Itali dhe vende të tjera shpirtin krijues amerikan dhe martesën e shkollës bizantine, kaq e njohur në Ballkan me principet e lirisë që ai gjeti në vendin e tij të ri. Gazeta Bota e Arteve sugjeron atë të kaluar. Ai përdor kryesisht okrën e verdhë, të kuqen e dheut, blun të gjelbrën e tokës dhe ombrën e papjekur, me të cilën ai ka peneluar botën me tone të buta. Vepra më dramatike në ekspozitën e ti, shkruan gazeta Art në Fokus, është afrimi ciklonit, një telajo e madhe në të cilën figurat të vogla njerëzish duken të tmeruar përballë një qielli të mbuluar nga rrete tufanit. Ky vizatues dhe portretisti mrekullueshëm, shkruan gazeta franceze Francore, i ka kthyer shpinën tani Amerikës për të gjetur sërish rrënjët e tij evropiane. Në çfarë do lloj përmase qoftë kompozicioni, ai e përmbush me një forcë të madhe. Është e vështirë ta klasifikosh këtë shqiptar, qytetar amerikan, shkruan gazeta Shtypi I Oqeanit, në ndonjë lloj shkolle arti. Dhe pse? Kjo do t'i fshinte të gjitha nuancat dhe gjithë atmosferën e tij, dhe këtu qëndron e bukura e tij. Piktura e tij s'ka kufi dhe s'ka të dhe, shkruan një gazetë tjetër franceze. Ai mjeshtron po aq bukur pikturën abstrakte sa atë figurative. Ndërsa një gazetë tjetër amerikane shkruan:
Zois Shuttie nuk është vetëm një mjeshtër I pikturës, por është mbi të gjitha një njeri shumë I ndjeshëm, një idealist, një portretist I mrekullueshëm I shpirtit njerëzor, gjithmonë duke kërkuar idealizmin absolut, gjë që është e vështirë ta gjesh. Që bota e priste dhe e përcillte me nderime, I ishte ndaluar ardhja në Shqipëri, dhe njerëzit e familjes kishin frikë t'i përmendin emrin. Por, demokracia e bëri Shqipërinë më të lirë e më njerëzore, dhe bijt që shumë vite me radhë kanë qenë në mërgim, u kthyen në prehrin e nënës në vatrën prindërore. S'ka gjë më emocionante se takimet me shokët e fëminisë, me shokët e shkollës, me gjithë shqiptarët. Ja, shikoni se çndinja malli janë ndjegur e përvoluar dekada e dekada me radhë. E në këto çaste, më shumë se sa fjalët, flasin për qafimet, puthjet, shtrëngimet e duarve, sytë dhe lotët. Me kameran tonë, ne fiksuam disa nga këto momente intime. Mars I vitit 1992 do të mbetet për Zoin një ngjarje bukur dhe prekse, e paharruar dhe e pashlyeshme. Këtë ditë, Galeria e Arteve të Bukura në Tiranë hapi ekspozitën e punimeve të vogla në letër të këtij artisti të mrekullueshëm. Ishte vërtet një festë e bukur. Sallat e galerisë u mbushën plot e përplot me artëdashës dhe dashamirës të pikturës. Unë kam hapur ekspozita në shumë krye qytete të botës, tha Zoi, por këtu në atë dhe, po ndjej një kënaqësi të madhe që nuk e jetova në asnjë vend tjetër të botës, sepse jam mes njerëzve të mi, mes popullit tim. Por, çfarë ekspozoi artisti në galeri? Le t'i lem të leshikuesit që t'i shojnë disa nga këto piktura në përmjet kamerës sonë.
Dhe tani le të dëgjojmë disa mendime për ekspozitën e Zois Shuttie nga ish profesorët dhe ish shokët e tij bashkohës në liceun artistik Jordan Misja. Ekspozita e bashkëdhetarit ton edhe ish nxënësit ton piktorit Zois Shuttie mua më ka emocionuar shumë për arsye se ai vërtet ka qenë nxënësi jon, po ai ka ecur kaq përpara jashtë edhe ka një kombinim ngjyrash që të prek, të emocionon bilem përveç formave. Ka një kthjellësi të habitshme në ngjyrat e tij. Edhe kjo gjë të bën të që t'i adhurosh këta, t'i admirosh shumë. Kam besim se ka edhe diçka nga ngjyrat e Meksikës, ka marrë mjaft nga ata. E shoh në mjaft jo vetëm pejzazhe, edhe portrete, sidomos ai portreti nga ana tjetër, pejzazhe tjera. Me pak fjalë, unë i kam pëlqyer shumë këta, edhe gëzohem që në vendin në erdhi ky emigrant edhe na tregoi se arti realist është kurdoherë ai që dashurohet më shumë nga populli, nga të gjithë, edhe kuptohet më mirë. Në fakt e mbaj mend mirë Zoin, kemi qenë në shkollë edhe kam dhënë ato mësime që kam ujtë, por e kam pas dhe këmshi tek shtëpia ime, edhe para pak kohësh se t'hikte, më të regon një pejzaj që kishë më një pamit të rrugës Bajram Curit. Duke krasu punën e fundit të Zoi që kam pa, me ekspozitin që pashtë ashti, me vërtet që e një surpriz shumë e kanëshme. Zoi ka arrit të jetë një piktor komplet, i përkrym, me loj të ndryshme të pikturës, si në portret, në pejzaj, edhe në kompozime të figurave, sidomos të salës 2 që jemi këtu, edhe me një kolor të bukur e një piktur realiste që në nderon si piktor. Tani interesant është që Zoi është konsekuent i krimtaristi, është një vijë shmëri e krimtaristi që nga hapat e para që e njohim ne që në liceon artistik, edhe vazhdimit e shkollave të lartë që ka bërë ai, pamvarësisht nga jeta e tij jashtë atdheut, dhe më të rajë që ndjeje unë më tepër të kaj, është aji shpirti ti kam betër po aji. Psikologjia e ti kam betër po ajo. Ana koloristike fletë për një piktor shqiptar. Në gjyra, temperamenti, shijet janë të një artisti shqiptar. Këshu që ndonë se është një vend tepër largë nga vendi on, aji mbetet shqiptar dhe një shqiptar tepër i mirë dhe një piktor shumë i këndshëm, simpatik në jetën e ti si që njohim ne, por do toja me vlera shumë të larta artistike. Tani, a i ka dhe një këmëtari tjetër shumë të ngritur, që është vlerët e ti kompozicionale, sot a i në paraqitë me gjërat të vogla modese, por që në veçanti duken të vogla artistike, ata janë të për të konsiderushme, si vepra, që meritojnë të vlerësohen me shmimet më të larta. Për mendimin tim, si do mos do vlerësohet të ka i atë sinceritetin edhe shpirtin e ti shumë të ngrohet artistik. Ta shti, ky piktor i cili është këputur në vënd lindja e tia, para 30 vjetësh, vjen si një marathonomak edhe hap një ekspozit të për të thjeshtë, të kuse, me copza pikturash të dimensionit të vogël, për të cilat nuk përbëjnë tër krimtarin e tia, e cila është e gjërë në përmasat të mëdha, sepse të ky piktor e di ka një cikl të gjërë të nën Terezës, e cila më kupton është ekspozuar në disa vëndet botës, por edhe në këtë ekspozitë shikon të ky piktor atë gjërësin koloristike, shikon atë ndjenjën e bukur, të pastër, të sinqertë, edhe kur ky abstragon, edhe kur ky ishërizmi realist në atë frymën e pikturës të impresionizmit, të abstragimeve të formave, të ngjyrave, të koloritit të ngrohtë, jetësor. Kjo përbën, për mendimin tim, një nga tiparet e thjeshtësisë punës edhe veprës së piktorit Zois Shuttie. Zois Shuttie ka një gamë të gjerë, ai veç këtyre punëve që janë copza, si ato shkrimet e shpejta të ndjera, ka vepra të cilat i ka trajtuar në skulpturë, por që dëshira e tija dhe mundësit e tija nuk kanë mundur dot
t'ja sjellin në këtë ekspozit kaq modeste, por në të ardhmen mendoj që me një komunikim më të ngrohtë, ashtu siç ka filluar, dhe që neve na vjen mirë që midis nesh ndodhet piktori Zois Shuttie, i pari i cili vrapon drejt Shqipërisë edhe sjell këtë ngrohtësi pranë artistëve shqiptar, të cilët kanë nevojë të komunikojnë me artet e botës, me artet e vendeve të evropiane, të Amerikës, me artet e të gjitha, ashtu siç e ka vetë në pikësynim demokracia. Keni hapur ekspozita në dy kontinente, dini dhe 7 gjuhë të huaja. Si e keni ruajtur anën shqiptare në pikturën tuaj dhe në gjuhën tuaj? Italianët kanë një proverb të mirë që thonë mangiando viene l'appetito, edhe francezët thonë të mangeant viene l'appetit vient. Që do të thotë, duke ngrënë të vjen oreksi, ne kemi marrë prej atyre me fjalë turk, me fjalë greke, atje në fund oreksi. Por kur vjen puna te kjo, gjuha ka qenë një pasion tjetër, pak i ndrydhur ose i mbyllur për arsye të sistemit në cilin unë kam kaluar fëminin edhe vitet e rinis parë. Po e them rinis parë, se në botën tjetër më duk si kur u rilinda edhe kisha rinin e dytë, që më plotsoj ato zgavra që ishin ende boshet pambushura këtu. Edhe në gjuhët, duke vajtur atje, është pjesa e përbërjes e gjuhës piktorale, ajo që plotson atje, ku atë që s'bën piktura e bën të lafologia, si thonë me një term tjetër. Pastaj, ana tjetër imja ka qenë se unë kam patur një ambicje shumë të madhe dhe për poezinë. Jo kjo për të konkuruar cila do ishte me fort si ndikim në mua piktura apo poezia, por që kur nuk bënja piktur, kur nuk bënja skulptur ose vizatime, unë kthesha në poezi. Edhe poezia gjithmonë shtohet edhe pasurohet edhe më tepër kur njihet e terminologjia e një gjuhe tjetër. Mira njerëz janë përgjigjur thirrjes së brendshme të shqiptares nën Tereza. Midis tyre është edhe artisti mirënjohur shqiptar Zois Shuttie, që duke punuar 5 vjet me radhë, krijoi sasi veprash mbi jetën edhe misionin e nën Terezës. Ai ka gëshëtuar me sukses edukimin artistik nga vendlindja me atë të shpirtit krijues që ai zhvilloi në botën perëndimore. Frymëzimi më i madh nga jeta dhe puna e nën Terezës duket në rezultatet që ai ka arritur në kësaj ekspozite. Zois Shuttie nuk është vetëm një mjeshtër i pikturës, por është mbi të gjitha një njeri shumë i ndjeshëm, një idealist, një portretist i mrekullueshëm i shpirtit njerëzor. Nga njëherë, ai ndodhet përballë pyetjes: piktura apo poezia? Në konkursin Pan-Amerikan të poezisë, tur nga shtëpia e Kalifornisë në vitin 1987 edhe 1988, ai meritoi 2 çmime nderi. Në vitet 88 dhe 89, fitoj gjithsejt 2 çmime të larta si poet i artë në Kaliforni nga shtëpia botuese Bota e Poezisë. Në vitin 1990, Zoit ju dha çmimi Kush është kush në poezi, titulli më i lartë në të gjithë sektorët e jetës dhe të krimtarisë në botën e perëndimit. Këto ditë i keni ardhur në Shqipëri, ju keni qenë shumë i zen. Me gjitha të keni shkruar disa poezi. Ku e keni gjetur këtë kohë? Koha nuk gjendet, koha duhet krijuar. Edhe, ja, si ta themun, në konditat e tanishme që janë pothuajse pak të turpshme në krahasim me tërë botën e perëndimit,
që ende si ta them edhe frymarrja djeg brenda tashti në gjoks nga tymi I qiririt që nuk është bërë as me dyll, harroi pastaj kondita tjera. Un prap I shikoi që nëna dhe motra e vllai shkojnë në gjumë ata gërhasin edhe ndrojnë çfarë do që të kenë ata në përbërjen e tyre. Un shkoi e shkruaj ndonjë poezi atje ngjet, kose bëj disa përkthime që më duhen për të spjeguar ndryshe atyre se çka folur, çfarë komentesh ka bërë shtypi I huaj për mua, po koha nuk gjendet. Asa ajo nuk është diçka që hidhet nga dikush tjetër. Koha duhet krijuar nga ai që e ndjen të nevojshme dhe unë e ndjej shumë të nevojshme. Unë me dëshirë do t'ja jap atyre muzeqarëve të tjerë, artistëve të tjerë që njifen, që kanë tundur botën e skenës deri më sot me zërin e tyre të mrekullueshëm. Edhe unë prandaj shkruaj në vetmi edhe pa zë, për arsye se zërin e asaj që shkruaj unë ja le të tjerëve. Edhe kur pikturoj, unë nuk dua të bëj komente se është bërë, tërë komenti është bërë atje me penelatat, prandaj më falni që këtu nuk mund t'ja u plëtsoj atë dëshirë, po mund të thresë sa muzeqarë të tjerë që e kuptojnë për shembull Margarita Gjepën ose Tim Vllai Ilia Shytin, në qofë se ata pajtojnë, nuk kam sjell dollar për t'i paguar ata për këtë, por në qofë se ata duan t'a bëjnë ashtu, me të njëjtën dëshirë që e bëjnë unë me zemër. Si moti është plakur, dhe si moti për të rjetë për krahë, agonis, dhëmis, qaris, vdekis. Si I e u gjermon dhe u sërret ka pas të praktisin vujtje që lëngojnë. Dhe këthet nga në tjetë kulëngimi në I rëmuj në djenjë slaktari e mbytë më të doptit, të venitur, të vërar nga lingata, të raskapitur. E mi zëtë I me të përgëdhele se thotë, Zotë I përjetëshmë qoftë me ju. E prapë, si motit, e si prandvera për të rjet, me ndjenja kaq të buta, të fresta, plot burza e gonxhe që nektarisin buzën e përzhitur nga ethët që të shkunër e shkumbojnë. Kur vdekja ngulte dhëmbë si vampire për mes këllëthiteve që treme dhe shqipet, duart e saj plot rudha, patutje dhe patridhje, ledhatonin plagët e tyre që pikonin pika fundit të lëngut të jetë dhëmës. Kjo nën plagë e jetës, në përtrull të tharë, zhuritur, plurosur të kontinentit të përtejshëm, hecën nga dalë, drejtë klithjeve që zbehen me pranin e saj, e busqesh nga jetës, se kur t'ishte ditlindje shpirti, kjo nën plakë e jetës me lotë ndërsy, hethë vdekjen jashtë. Dhe ndër lotët e saj mbinë lule jetë, si kur të kishin rënjë për brenda zemës, ku dhe vdekja vetë, mbetet e tërpruar që s'mund të konkuroj me nënën gonxhin. O nën e gatundit, e fqinjive, e kombit, e botës mbarë, e njerëzimit. Në nën tjetër asaj dhimë se të dëgjoj të qarët e vatanit, ku vdekja vuri këmët me një pamje tjetër, e veshur dhe stolisu si për fest, e glabaron të gjallë si baktit e stanit që bregërin së bashku pas bariut, e përfundoj në duat e kasapit. Por në nën dhimjes nuk afrohe do të atyre, kulemeria fletë gjuhën e saj, e kokufijit një me dhëmbë vdekje, rënditur në një gardhë stanë në kasapane. Ajo nga larkë vajton me ta, dhe si me lem zbut dhimjet njërzore, kudo ku vdekja lënë shenjësat e saj. Ajo hecën kokullu dhe mërmdëlluti që Zoti vetë t'i ndjej atje ku jeta bëna ata, dhe prapë si moti plaket dhe si prandvera për të rjetë.
Në Galerinë e Arteve të Bukura në Tiranë, Zoi erdhi gjysëm i armatosur, me pikturat e dosjes, siç u shpreh ai, sepse shumica e tyre, me dimensione të mëdha, kanë mbetur nëpër galeritë e kryeqyteteve të kontinentit amerikan dhe atij evropian. Unë këto piktura që ekspozova këtu, tha ai, i solla për të ilustruar lirinë e plot të krijimtarisë dhe për të treguar mundësitë që ka çdo artist përpara botës së vet. Edhe pse punët që u ekspozuan këtu janë vizatime dhe piktura me dimensione të vogla, dëshmojnë për talentin dhe mjeshtrinë e artistit të madh. Ndoshta hapësira e pafundë e fushës do të jepte dhe i dha ëndërrimeve dhe pasionit të Zoit begatin e penelit, penel që i këndoi dhe i mrekulloi art dashit e shumt të dy kontinenteve, edhe për ta bërë këtë njerëz të thjesht muzeqar, një piktor të përmasave botërore.